tek një tjetër bisedë që do e realizojmë bashkë me Blendin. E tha Blendi që kësaj radhe do të shkojmë në Shqipëri, ku do të flasim me Ilda Lealo, e cila u shpall kampione bote në kickbox për peshën 62.5 kg. Titulli World Kickboxing Union për femra u mbrojt nga shqiptarja Ilda Lealo në pallatin e sportit në Vlorë. Ajo arriti të triumfonte përballë sportistës turke Tugba Gülbozkaja pas 5 raundësh, kështu që sukseset tila ne gjithmonë kemi dëshirë me i promovu sa më shumë në emisionin tonë, edhe pse jo t'jen paka shumë edhe histori frymzuse, edhe rëpime suksesi. Ndoshta për shikuesit tonë, ku e dim, ka ndo një fëmijë vogël që e don kickboxin që ndron ndoshta në të ardhmen me qenë suksesshme, e pikërisht Ilda mundet me qenë një frymzim për ta. Sidomos kur bëhet fjalë për dikë i cili e cila më falë, në këtë rast e kam mbrojt titullin për të dytën herë me radhë dhe të jesh kampione bote për një kategori të caktuar. Të netu tjet... me fitu ndoshta herën e parë është letë, po me mbajt është pak problem. Pa shpak problem, kështu që është gëgja krenari për besoj edhe një peshe modhe, cilën Ilda Lealo e mbon pazetës. Ilda, nëse përna dëgjëm, përshëndetje nga Prishtina. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Ilda, nëse na ndëgjove, e tham me Blendin që ndoshta me fitu për herë të parë është më e thjeshtë sa me mbajt për herë të dytë dhe të tretë titullin e kampionit. Si ishte kjo eksperiencë për ty? Është e vërtet, pesha për ta rimarë titullin dhe për ta mbajtur emrin kampion është më e rëndë edhe duhet të punosh fort që të ta meritosh këtë titull dhe të japësh njerëzve që të kanë besuar atë kënaqësinë që kanë pasur besim tek ty dhe të kanë mbështetur. Dhe sigurisht tek vetja jote është një sfidë akoma dhe më e madhe që të tregosh gjithashtu dhe vetes që je kampione. Ilda, po ndalimi tash tek kjo pjesa, cilat ishin emocionet e para, cilat i përjetove pasi u rishpalle kampione bote për kategorinë në këtë llojgare? E veçanta e sportit të kickboxit, besoj dhe sportit e tjera, por po flasë për kickboxin është që kur ngjitesh në ring ke një mix të jashtëzakonshëm emocionesh. Njëkohësisht bukra, ka frikë, ka adrenalin, ka emocione, ka lumturi, ka momente që ndjen dyshim e tjera, një mix emocionesh. Dhe kjo e bën këtë sport të veçantë dhe të bukur. Në momentin që ti shpallesh fituse është momenti kulminant i gjithë këtyre që unë përmenda dhe është janë emocione të papërshkrueshme. Në çdo ndeshje, jo më aq më tepër kur është bëhet fjala për një ndeshje për titull, për titullin kampion bote. Kështu që nuk kam fjalë të përshkruaj dhe jam shumë emocionuar, edhe pse ka kaluar pak ditë nga momenti fitores, vazhdoj të jem emocionuar sa e rekujtoj. Derisa ne po flasim, po shoqërohemi edhe me disa prej fotografive të Ildës gjatë garave. Redaksia Pasdites ka edhe disa video të cilat regjia ndërkohë do i lëshoj, edhe ti njoftojmë shikuesit se për cilat sfida po flasim konkretisht. Kështu që nëse i kemi video shkurtimisht gati i ndjekim, po e shohim Ildën tashmë në dalje, e cila përgjat këto kanë qenë sfida cilat i ka përjetu në momentin kur është shpall kampione. Edhe pse në këtë video në fakt janë momentet më të mira dhe më të lumtura po besoj për Ilden cilat i ka përjetu. Po besoj. Sa është sfidë ndoshta Ilda për juve si famën që me arritë dhe me mbajt titullin kampione aq më tepër tu e pas parasysh që kickboxi njihet pak si një sport i rrezikshëm, sport luftarak, nuk është ndoshta shumë i thjeshtë realisht. Vështirësia për këtë sport është të përgjithë ata që ushtrojnë, qofshin meshkuj apo qofshin femra. Për femrat bëhet pak më vështirë duke pasur parasysh dhe natyrën pak më delikata. Njësër element është tjera që i karakterizojnë vajzat, por mendoj që e veçanta e këti sporti është që kërkon një karakter të fort. Dhe nëse ke një karakter të fort mund t'ja dalësh dhe të përballosh çdo lloj vështirësie kudo, aq më tepër në kickbox. Sepse mund të jetë e vështirë të marrësh goditje apo të lëndohesh, por me një karakter të fortë e përballon
që t'i japësh forca vetes dhe të vazhdosh edhe ta përballosh çdo lindje fizike apo psikologjike. Kështu që pavarësisht të gjithave, nga dashuria e madhe që kam për këtë sport, kam vazhduar dhe nuk i kam bërë ballë të gjitha vështirësive dhe nuk jam demotivuar apo të jem stepur për të vazhduar rrugën drejt titullit kampion. Derisa ne po flasim, në fakt po i shohim edhe disa pamje të tjera. Në fakt ty ka qenë një meç të cilin e ke realizuar, nëse nuk gaboj, me një vajzë nga Gjermania. Ka qenë një meç pak sa më i vështirë dhe shohim se ka pas goditje nga të dy anët. Në fakt, po a ka ekzistuar ndonjë moment në cilin Ilda është ndjesë se duhet ta përfundoj karrierën e saj, ndoshta për shkak të vështirësive, për shkak ndonjëherë edhe të lëndimeve që keni mujt me i marrë? Po, mos ka bëj ndeshja që po më thoni, sepse nuk më falni se nuk po ju shikoj. Ka qenë para dy vitash kur kam garuar për një titull të cilin nuk mund ta rëmbej, pra dola nën kampione, që një kundërshtar e fortë e cila ishte një luftë e fortë për t'ia dalë dhe aty jam ndjerë vërtet në vështirësi për shkak të intensitetit të lojës dhe për fat të keq kundërshtarja mundi ta përballonte më mirë lojën. Momente të tilla ka shumë, ka ulje ngritje gjatë ditë rrugës së sportit, ashtu siç ka ulje ngritje në jetën e përgjithshme. Sigurisht jam ndjerë e demotivuar si në raste të tilla, për shembull kur mund të kem humbur një ndeshje të rëndësishme apo kur kam pasur vështirësi gjatë stërvitjes, gjatë fazës përgatitore apo vështirësi të tipit jo vetëm fizike, por edhe në përballimin e kushteve ekonomike që më dashur të plotësoj kushtet e mia si sportiste që i duhet një sportisti të niveleve të larta. Kam pasur shumë momente të tilla, të cilat më kanë bërë të hiqem dhe të mendoj a ja vlen të vazhdoj apo jo. Për fat të mirë deri më sot kam pasur mbështetje të njerëzve të dashur, siç janë familja, siç është trajneri im, i cili është gjithmonë aty për të na motivuar dhe për të na bërë të ecim përpara, dhe sigurisht miqtë e mi që gjithmonë më kanë dhënë kurajë dhe mbështetje që të vazhdoj dhe të arrij të jem këtu sot. Pa cilit besoj mund të kisha hequr dorë kohë më parë. Po, do të thotë janë këto disa detaje që ty të mbajnë ende gjallë në këtë sport edhe nuk lojnë me u dorëzu as njëherë. Po, nëse kthehemi krejt në fillim, sa ka qenë e vështirë me marrë një vendim që ndoshta me fillu edhe me u merë seriosisht edhe me kthy në profesion këtë sport, të themi, edhe sa e ke pas përkrajen krejt në fillim qoftë familjes, qoftë të afërmëve, miqve, të e pas parasysh që thash edhe njëherë nuk është fare e thjeshtë si sport? Në fillimi ka qenë thjesht për të kaluar kohën, për të mbajtur trupin në formë, për të pasur një aktivitet fizik në jetën e përditshme. Më pas vendosa ta provoj një ndeshje për të pasur një eksperiencë ndryshe në jetën time. Mu duk shumë interesante të provoja të ngjitesha në ring. Ishte një emocion të jashtëzakonshme, shumë të bukura, thash, çdo ndeshje është shumë e bukur dhe të fal një adrenalin dhe një emocion shumë të bukur. Dhe kjo më bëri që të mos ndaloja aty, por të vazhdoja edhe një ndeshje dhe një ndeshje. As vetë në fillim nuk e mendoja që do ta kaloja thuajse në një profesion. Në fillim mendoja që hajde edhe një ndeshje se është e bukur, edhe një se kam mundësi, edhe një se kam kohën. As vetë nuk e kuptoj se ku ka ndodhur ai momenti që vendosa që po, do ta vazhdoj dhe sa të kem fuqi, kohë, mundësi për të qenë në ring. Në fillim, gjithashtu edhe familjarët kanë menduar se ishte thjesht një moment për të kaluar kohën, do bëja 2-3 ndeshje dhe më pas do iqa dorë, do vazhdoja me gjërat e tjera si shumica që përfundojnë studimet, futen një punë apo krijojnë një familje, por mendoj që këto gjëra nuk më kanë ndaluar sportin që t'i bëj dhe ndoshta kjo është arsyeja pse kam vazhduar sportin. Pavarësisht gjithë vështirësive për t'i kombinuar si sportin dhe punën apo shkollën apo gjërat e tjera të jetës së përditshme. Një kombinim i mirë i këtyre më ka bërë që të vazhdoj deri sot dhe mos më duhet të bëj zgjedhje shumë të vështira
për të më dashur të heq dorë nga sporti apo nga diçka tjetër. Ilda, tash të përveç energjisë e cila fuqisë dhe gjithçka tjetër që duhet për me qenë një sportiste e suksesshme, një sportiste e rangut të tillë nëse mund ta quajmë, ky sport po besoj përveç energjisë kërkon edhe mbështetje financiare. Sa ka qenë Shqipëria pas tër meqeve tua, sa ka qenë për krase në garat e tua në përgjësi? Në fillimet e mija, edhe sot, në që se flasim për Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, në Shqipëri, mbështetja ka qenë zero, nuk ka pasur asnjë lloj mbështetje nga ana e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit. Për fat të keq, jo vetëm për mua si sportiste, po për gjithë Federatën Shqiptare të Kickboxit. Ministria e Arsimit besoj nuk e di arsyen sepse nuk dëshiron të zbatoj ligjin dhe të pranoj ta mbështesi Federatën Shqiptare të Kickboxit dhe sportistët elitarë të saj, pavarësisht se është bërë një punë jashtëzakonshme në kaq vite që jo vetëm unë, po gjithë sportistët që ka shumë sportistë talentuar, një ndër ta dhe Edi Shea që është 3 herë kampion bote, të marrin vëmendjen e Ministrisë së Arsimit. Ndoshta do duhen akoma edhe disa tituj të tjerë bote që ministria të bindet që këta sportiste meritojnë. Për fatin ton të mirë, dy vitet e fundit kemi pasur një mbështetje nga Bashkia e Vlorës dhe Klubi Shumë Sportesh Flamurtari, një lloj suporti që u jemi falendërues, pavarësisht që sporti kërkon shumë më tepër, letë mos jemi mos minjos dhe letë themi që na ka ndihmuar disi. Dhe letë themi që është një motivim mjaft i mirë për sportistët e Vlorës, për sportistët e kickboxit. Kickboxi dhe gjithë sport tjetër, në momentin që ti e këtem po e se një profesion, ka kosto shumë të larta, qoftë për bazën materiale që të duhet për në stërvitje, qoftë për regjimin ushqimor, apo dhe për elementet të tjera që i duhet një sportisti. Kështu që është e vështirë. Për fatë të mirë, kemi pasur mundësin që se cilin nga ne të punoj dhe të nxjerrim një pjesë të mirë të mbuloj një pjesë të mirë të kostove që na duhen për të ndjekur sportin, por normalisht na është dashur të heqim dorë nga ndoshta disa lukset apo kënaqësi të tjera të jetës së përditshme që ti dedikojmë sportit dhe ato përfitimet nga puna ti kalojmë për sportin dhe të sjellim rezultatet që kemi sjell sot. Shpresojmë që kjo të jetë një lloj investimi që nesër të marrim atë që meritojmë, as më shumë dhe as më pak, atë që meritojmë me ligj. Nuk po kërkojmë asgjë më tepër. Ilda, do të thotë se nëse nuk e ke për krajen e shtetit gjë që mungon, ndoshta nuk është maksimalisht e duhur as në Shqipëri ashtu edhe në Kosovë, atëherë mundesh ndoshta edhe me dështu, tu e pas parasysh që duhet për krajen e shtetit, duhet financa, duhet gjithçka tjetër për me arrit edhe me u bë kampione botës, se ti realisht edhe po e prezanton shtetin, nuk prezantohesh ndoshta vetëm si Ilda, por reprezanton njëkohësisht edhe shtetin. Kudo që shkojmë, ne shkojmë me flamurin shqiptar. Është për ardhur keq dhe për Shqipërinë dhe për Kosovën, sepse ka sportistë mjaft të talentuar. Ne shpesh Federata Shqiptare e Kickboxit bashkëpunon edhe me kickboxin e Kosovës dhe ka me të vërtetë sportistë të talentuar, si djem ashtu edhe vajza. Dhe është për të ardhur keq që nuk marrin vëmendjen e duhur për t'i përkrahur, sepse kostot janë shumë të mëdha për të marrë pjesë në gara, sidomos garat ndërkombëtare. Kështu që ke nevojë për mbështetje. Jo gjithmonë ne ja dalim që t'i gjejmë mundësitë ekonomike për të shkuar dhe për të garuar në garat ndërkombëtare, për të paguar biletat e avionit, për të paguar kostot e pjesëmarrjes, e të tjera si këto. Dhe kjo është një fatkeqësi, sepse shumë sportistë e humbin mundësinë që të tregojnë vlerat e tyre dhe talentin e tyre, sepse nuk e kanë mundësinë ekonomike dhe ku mund të atregojnë se qëfarë aftësish kam përvecë në gara. Kështu që njerë, dyerë, peserë dhe do duhet e eshin dorën. Ashtu si që kanë bërë shumë e shumë dër vite. Janë të pak sportistët besojnë në Shqipëri, ashtu edhe në Kosovë, që me shumë sforco dhe me shumë vështirësi kanë arritur të zgjasin në vite
të jenë aktiv në vites si sportist, pavarësisht vështirësive. Janë shumë të pak dhe kjo është për të ardhur keq. Ilda, nëse flasim për një numër të madh të garash, për dy tituj kampion bote, do të thotë shumë sfida njëkohësisht gjatë gjithë karrierës. Por nëse ndalemi edhe bëjmë një përmbledhje, a mundesh me ndajme neve momentin më të bukur që e ke përjetu gjatë kohës në karrierë dhe momentin apo sfidën më të vështirë që e ke përjetu? Momentin më i bukur, në fakt, ka qenë... Më kujtohet që ka qenë në ndeshja kur kam fituar titullin kampion Europe, sepse ka qenë për herë të parë ndeshja ime parë këtu në qytetin e Vlorës, dhe emocioni që mora nga publiku, brohërimat, mbështetja, ishte fantastike, ishte një emocion jashtëzakonisht i bukur, i madh. Fakti që ditën e ndeshjes nuk isha mirë fizikisht, e bëri dhe më të veçantë fitoren, sepse sa më e vështirë bëhet rruga, aq më e bukur është ai finishi, ai momenti final. Dhe më ka ngelur në mendje ajo ndeshje, sepse e kam ndier vërtet fitoren që ishte imja, dhe punova me shpirt për atë ndeshje, për t'ia dalë deri në fund. Moment i vështirë do të specifikoja ndeshjen në Gjermani, që dhe aty garoja për një titull mjaft të rëndësishëm, dhe ka qenë shumë e vështirë si ndeshje, sepse ishte një niveli shumë të lartë, një kundështare e fortë që kishte një metodë loje ndryshe nga çfarë unë isha mësuar. Ne më vuri me të vërtet në vështirësi dhe për fat të keq e humba atë ndeshje. Dhe kjo më ka bërë të ndihem keq për shkak se isha përgatitur jashtëzakonisht shumë dhe nuk arrita të tregoj me të vërtet atë potencialin që unë kisha. Për arsye të ndryshme që sigurisht mund të ndodhin kujdo në ring, por kjo mendoj ka qenë një nga momentet më të vështira apo që më ka mërzitur më tepër nga gjithë karriera ime. Shpresoj që këtë jetutje të jenë vetëm momente të bukura. Ilda, tash po e kthejmë pak situatën në këtë pjesën pak më komike. Po besoj që në fakt e kam lexuar në për komente ndryshme, atë friksohen kështu djemt për shkak fuqisë që ke? Ose a merë komente në fakt, te diskutoj me këtë pjesë, a merë komente për shkak të forcës që ke, ndo një komente shtu të lezeqëm që ke marë, cilin kështë mujt me ndo me shikusë cilë të janë duke në ndjekë? Një komente para disa ditës ishte i lezeqëm, që thoshte buri Ildës, ndërkon, edhe që jepte një qunë në shtëpi që lante e në gjithë kohës. Kjo ishte e gogja e lezeqme si... Dhe ma kanë bërë shpesh këtë batut që buri jo të zëdal nga shpia, apo do bëj punë në gjithë ditën për shkak të forcës time. Por mendoj që vajzat që merren me kickbox nuk karakterizohen nga agresiviteti apo dhuna, përkundrazi, kickboxi të bën më të duruar, të bën një njeri më të mirë, më të qetë. Kështu që përkundrazi, ndryshe nga ringu, një jetë e përditshme si vajzat 8 vjet që merren me kickbox, jam e bindur që janë më të butë, edhe më të qetë, edhe më të mirë kuptueshëm me qoftë në familje, qoftë me partnerët, apo qof me mishtë. Kështu që për gjithë ata në fakt cilët kanë kësi komente, kanë njerë ndashta para gjykus, po gjithmoni marim këtë farë pjesën komike të tyne, sepse ashtu po besoj që e shojnë, nuk janë for të rëzikshme edhe kickboxeret. Jo, asë pak, për kundra, që përse jemi më misore. Apo përgatiteni tash aktualisht për garat tjera, ju presin sfida tjera, meqet tjera, apo ke vendosë me jajpë ndo një pushim vetës? Po dhe pushim se shumë keqë, valla. Pa tjetë, përpishemi që të faktën një javën bas garës të mund të relaksojemi, të marim vetën nga ndoshta në një dëmtim i vogël që mund të kemi marrë gjatë ndeshjes. Por në pas që i këthejemi punës dal nga dal për të këthyre në stërvitjet në kote plotë. Jemi gjithmonë gati, po thuaj se për garat që mund të bim, mund të ndodhë që
të marrim ndonjë ftesë për gara jashtë vendit, të cilat mund të kërkojnë një kohë të shkurtër përgatitje, kështu që nga duhet të jemi pothuajse gati, qoftë me kategorinë e peshave që ne garojmë, qoftë fizikisht për të përballuar një ndeshje në një kohë të shkurtër, por sigurisht që kemi edhe plane më afatgjata që mund të jenë gara si kombëtare ashtu dhe ndërkombëtare, kështu që përpiqemi që të jemi në formë sa më të mirë, kështu që jemi në stërvitje çdo ditë. Të rralla janë ditët që mund të bëjmë pushim. Kështu që të rralla po e përmend janë ditët që mund të bëni pushim, po në përgjithësi, nëse e marrim nga i tërviti, sa keni kohë me kalu përtej kësaj pjesës, sa keni kohë me kalu me familje, ndoshta me vizitu vendet ndryshme, tu e marr parasysh angazhimet e mëdha që i keni gjatë kësaj kohe. Me një fjalë, ndoshta sa arrini që me balancu edhe jetën private edhe këta profesionale, të pas parasysh që krejt kohën jeni në ushtrime, po thëmë kështu, në stërvitja, apo që që thëmë? Po, është e vërtet, sepse na duhet që të punojmë gjatë ditës, të bëjmë pasaj të kalim në stërvitje gjatë pas ditës, mëngjesi është vrapi, kështu që darë ka pasaj që të ngellet pa kohë e lirë, në përgjithësisht mund të jesh i lodhur nga gjithë ngarkesa e ditës, po që përpiqemi në sa mundemi që t'i balancojmë pak nga të dyja, të mos i nëm dhe aq shumë pas dore familjen apo miqtë. Është e vështirë që të gjesh një balancë perfekte, por përpiqemi të bëjmë më të mirën. Qoftë për veten tonë, qoftë për njerëzit e afërm që mund të kenë nevojë apo edhe ne kemi nevojë për miqtë edhe të afërmit që t'i takojmë, të jemi afër apo të jemi në festa të ndryshme familjare. Ndoshta mund të jemi, ndoshta shpesh jemi në dietë dhe nuk mund të ham kur familja mblidhet në festa të ndryshme, por e rëndësishme është që përpiqemi të gjejmë kohë të jemi bashkë edhe pavarësisht vështirësisë, ja dalim. Çka ndoshta e karakterizon kur jemi tek pjesa e dietës, me që dalim ngadalë po afrohemi edhe drejt fundit të kësaj intervistës, e disa pyetje për fund për këtë pjesën, për gjithë ata që synojnë me u bë ndoshta kickboxer të arshëm, që shëndron kjo pjesa, qka duhet të ushqeni, ku duhet të ruheni më shumë, sa ko kaloni në palestër, në përstërvitje, kështu më rrallë? Rutina jote në përgjithësi që shash, sepse e thamë edhe në fillim, historia jote mundet me qenë histori frimzuse për shumë tri që ndrojnë me u bo kampion botë ndë njerë. Gjeja parë që do thoja për pjesën e le themi frimzimit apo motivimit, do të e që kickboxi nuk një, është e vërtetuar që nuk një as mosh edhe as gjini, është sportit i gjithve dhe mund të afilosh, mjafton të kesh dëshirën e mirë dhe vullnetin dhe mund të afilosh edhe pësi jo të provosh edhe garen. Është si fillim, kur një jenë hapat e parë dhe si amator, mjafton që të mbash një rutin të shëndetshme, ushqimore, dhe sigurisht të ndjekësh atë stërvitje në përditshmëri të pak të një ore gjysëm në ditë, të ishte perfekte. Më pastaj, kur rritet vështirësia e garave, apo kur rritesh profesionalisht, do duhet i dedikosh pak më tepër kohë. Duhet shtosh orët e stërvitjes normalisht sepse në fillon ndahet përgatitja fizike me përgatitje teknike, do shtosh kohën e brapit, ashtu dhe një krahas këtyre duhet të shtosh edhe kohën që ti ke nevojë të qetësohesh, sepse muskujt edhe trupi edhe truri ka nevojë të qetësohen që të rekuperohen për ditën e nesërme apo për ditët në vazhdim, sepse nuk mund të stërë sforcohesh dhe të ngarkohesh jashtëzakonisht shumë dhe të në fund pasaj mos t'japësh rezultatin e dur. Pra duhet një balancë mes të gjitha këtyre. Kështu që do t'i sugjeroja të gjithve që t'a provojnë sportin e kickboxit, qoftë edhe për kënaqësi. Mendoj që është një nga sportet më të mira dhe më të bukura për trupin edhe për trurin. Kështu që vajza, djem, fëmijë, të moshave të ndryshme, të rritur, provojeni kickboxin sepse është me të vërtet i jashtëzakonshëm. Emocionet që të falë kickboxi janë të papërshkrueshme dhe jashtëzakonisht të veçanta që nuk t'i falë asnjë sport tjetër.
Ilda, faleminderit për gjithë kohën që ndajte për ne dhe shikuesit tan. Ishte kënaqësi që të kishim në një rrëfim, ndonse kështu larg, mirë po kurdo që jeni në Kosovë, të presim edhe në studio me shumë qef, me ndëgju histori të tilla suksese. Patyshim. Faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi të bëja një intervistë me ju në Kosovë. Ju falenderoj vërtet shumë. Faleminderit juve. Faleminderit shumë për kohën, edhe po të urojm shumë suksese tutje, dal nga dal. Erdhëm në një pjesë tjetër të emisionit. Ndoshem kështu një intervistë drejt për drejt në Shqipëri me Ilda Lelën, një kickboksere e cila së fundmi e ka mbrojtur titullin për herë të dytë kësaj radhe në kickbox, duke u bërë kështu titullin kampione bote në kickbox për një kategori të caktuar, siç është ajo për peshën 62.5 kg. Nga këtu është koha me kalu, me pas se si është gjendja aktualisht në kryeqytet për gjithë ata të cilët kanë dëshirë, edhe në fakt i duhet patjetër dalin në rrugët e kryeqytetit, kjo është gjendja. Kthehemi pas.